X-Factor. Përshëndetje gjithë. Përshëndetje X-Factor. Mirë, ule pak zërin vetëm. Faleminderit. Jo kaq shumë na trëmbë. Pse e pandi çfarë problemi keti? Jam Enes Molla, vim nga Elbasani. Përshëndetje. Si quesh? Quhem Ela Dervishi, jam student e mjekësisë Dega Imazhëri. Ka vjen vim nga Seti i Bukur i Pejës dhe kam marrë jashtë fytyrën e gjithë Kosovës. Unë quhem Qëndrim Smailaj, do ta këndoj këngën që do ta dridh zemrën e një shqiptari të vërtet. Do këndoj pa melodi me zërin tim Tuman Kuqen. Tuman Kuqen. Tuman Kuqe, moj bele ollë, ma bon me sy, ma bon me do. E mi manka un poj respiro, se qi sej, qe tropa luqe. Ma bon me sy, ma bon me dor, të thre djallin e obo. Ore, Qëndrim, se nisi si për shaka kjo, po nuk je dhe aq i keq ti. Give you all I had, you tossed it in the trash, you tossed it in the trash, you did. To give me all your love, it's all I ever had. Të mungon teknika. La mia anima si spalde, con la musica d'estate. Po la volja saj mi prende. Do këndoj këngën e idolit tim Qyshysha i Vogël dhe ndërroj çdo natë të këndoj si Alban Skënderaj. Themir mëngjes, i themir mëngjes, zemra më dërgoj të përshëndes. I themir mëngjes, i themir mëngjes. Threw my head on the blade, oh yeah. Nessuno sa la verità. Mua personalisht nuk më transmetove emocionin e duhur. Por çaj bane kësa italistës ti e, bane lafsh. Them që të duhet edhe pak fund. Ke shumë pas siguri rrugës. Ke momente e vërtet problematike. Më vjen shumë keq. Ama edhe ku që këmë do në ti. Ja, gjoj pak, jepi. E refuzoj me ndjen të ndalë. Unë mendoj që ti ke për të dhënë në të X-Factor. Një zemë këngëtori i vërtet, shqiptar. I can kiss away the pain. Wow. Me këto udhtim që bëre nga njëri Sky në teatrin të muzikës, ti nuk je Qëndrim, po je shpër Qëndrim. E di, di, e, yeah. Ti se di përse. Këtë moment, mendoj që ende nuk je gati. Përse të gjej, universin e sfidoj edhe më tej. Akoma nuk e arritur asgjë. Do të punosh shumë. Po. Nuk do të frenej. Ashtu, u knaqet juve? Falendejt, natën e mi, kalof shumë.